edhe në komuna tjera ku kryetartë kanë shfaqë vizionin e tyre për ta ndryshu, për ta transformu qytetin dhe komunën ku kanë ngaru. Cili është vizioni juaj për Mitrovicën? Unë e ushtalos edhe gjatë fushatës zgjedhore në detale e programin. Mendoj që përveç se disa kandidatë e kanë humbë garën, po mendoj që në shumicën e rasteve kandidatë tjerë kanë fitu. Sepse kanë po... Është pozitive fakti që Partia Demokratike e Mitrovicës si parti është e para. Do thotë ne kemi 14 asamblejst, do thotë kemi rritje, kemi fitu numrin më të madh votave prej si garojmë si Parti Demokratike për zgjedhjet para komunale, deri më tash për zgjedhjet lokale, do të thonë kemi fitu maksimumin e votave që kemi pasur ndonjëherë. Dhe po kalojtë e përgjigja në pytjen konkretet juve, ka nevoj në Kosovë gjithandeja dhe po sa qështë dhe në Mitrovicë që vazhdojt me investime kapitale. Edhe truhet nivelli dhe struktura investime kapitale. Mirë po, si prioritet, imponohet detyrimisht investimin arsim. Nuk është investimin arsim diçka që ndoshta sjell rezultatat të aty për atyshme. Diçka që fillohet tani, tu fillu prej pjesës të reformave. Me pas ma qartë për shikusin edhe për në... Prej pjesës të reformave, sidomos vendosis se njerëzve kompetent, edhe drejtarve të shkollave, edhe drejtorit të arsimit, edhe punësimeve që duhet bëhen me kriter, edhe zhvillimit të plan programeve, edhe investimeve në arsim. Plan programi ma shumë është... Niveli qendror. Qartë e kim. Po zbatimi tyre kalon pastaj në pjesën e shkollave, edhe investimet, edhe në infrastrukturën shkollore, tu përfshi edhe pajisjen e laboratoreve, kabineteve, gjitha tjerat. Dhe investimet në arsim janë maset e domosdoshme dhe normalisht që në kuadrët kësojnë atë shkojmë edhe ka shkollat profesionale. Dhe që të prodohen kuadra për nevojat e tregut. Edhe në kuadrë të shkollës mesme teknike, po edhe në kuadrë të shkollave tjera, për shkak se Mitrovica ka edhe shkollën e medicinës, mesmen, e ka edhe gjimnazin, e ka edhe shkollën e mesme teknike, janë edhe disa është Diakonia Center, që realisht i prodhon disa profile që janë profesionale dhe kanë trekt punës, nevoja e investimet shëndetësi. Shëndetësia është në gjendje tronë. Në falë të arsimi, për shambull, se këto infrastruktura është punu, po ka nevoj, vazhdimisht Kosova. Po e kompate e komunat tjera që tash të shkohet një hap tutje. Është propozu ose është premë